Ne që si kemi prindërin gjallë. Sot deshta edhe këto me cikë, se Islami, tham, po këthejmë fillim, feje për sosun. Nuk ka udhkryq, po du me thonë simbolikisht, nuk ka moment në jetën njeriu që të thot tash si të veproj. Pa marrë parasysh në çka është pyetje. Pa marrë parasysh në cilën fushë të jetës. Por gjithçka ka zgjidhje edhe ato optimale. Shumë thjerë pse optimale? Sepse nuk mundet askush me thonë zgjidhje më mirë se Allahu. Allah na ka kriju edhe Allah e din shumë më mirë se na çka është e dobishme për neve edhe çka është e dëmshme. Pra edhe këto e ka para pa. Bojmë dua për prind. Duaja për prind cilët kanë vdek, ka përparësi, që thot Uthejmin Rahimullah, ndaj krejt ibadeteve tjera. Pse e ka argumentin të hadithi që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, in kata amel ibnin Ademin ila mat ila min thalathin. Sadakatun jariyah, ilmun nafi' yuntafa bih, waladun salihun yad'u lahu. Kur vdes njeriu, i ndërpripten veprat, gjithësisht aludohet këto dy mela që s'ka e dim, cilat regjistrojnë çdo vepër tonë edhe çdo fjalë. E djathta, në anën e djathtë, veprat e mira, e lusë Allahun që sa ma tepër me angazhu këtë melaçe, në krahun e majt i regjistron fjalët të cilat Allah nuk i don, edhe veprat të cilat Allah i uren, të ndaluarat. E lusë Allahun që sa ma pak me angazhu këtë melaçe. Deri kur? Deri sa vdes. Kur vdes njeriu, mbyllet ky libër. Edhe përjashtim janë këta tre persona. Kalimthi, i pari, kush kalon një sadaka rrjedhse, i dyti, kush kalon një ilm, një dije të dobishme për njerëzimin, jo vlen për çështje të fesë, jo për shkenca tjera. Edhe e treta, që ka hyrë në temën tonë, waladun salihun yad'u lahu, evlad i hajrit, i cili bën dua për prindin e vet, i cili ka vdek. Pra, thot Uthejmin Rahimullah, Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka veçu duan për i krejt ibadeteve tjera. Sa ma tepër me bo dua, me gjuhën tone, thjesht Si duhet me bo? O Allah, shembull konkret, thjesht, krejt thjesht. O Allah, mëshiroje babën tim, nanën time. O Allah, zgjeroje varin. O Allah, ndriçoje varin. O Allah, bënja varin bashkë për i bashkëve të xhenetit. O Allah, mos e bë varrin e tyre humni për humnerave të xhenemit. Falja mëkatet. O Allah, mbroje prej dënimit të varrit. O Allah, falja mëkatet. O Allah, mundsoja me u ringjall faqebardh. O Allah, mundsoja me lehtësi me kalu ditën e llogarisë. Edhe përfundimisht o Allah bëne banor të xhenetit Firdausil Ala. Pa llogaridhënie. Edhe pa dënim. Thjesht. Pastaj është edhe me hadith tjetër, edhe sadaka me dhonë, për prind, këto po e shfrytëzoj rastin, për fat keq, shumë gjana bëhen në emër të Islamit, nuk kanë lidhje me Islam, absolut. Edhe bile ndodh janë në kundërshtim me dispozitat Islamit. Une s'po du me përgjithsu, mirë po, këtë mesazh po e kuptoj. Në Islam rrepsisht është ndaluar me investu në vareza. Shkojnë e bojnë me mermera, me lloj-lloj, për fat keq edhe figura ka, edhe vizatojnë e kështu me radhë, harxojnë. Nuk mjafton me thonë pa nevojë. Mëkatar është dro e madhe që mëkati i shkon edhe atina i cili është në barë prindit. Se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka vdek Ebu Seleme, hadithi është sahih, kam fillu me qajt, me vajtu, edhe ka hyj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka pas syt hapur, i ka pas, ja kam mbyll syt. Kjo është akti i parë, kuptohet edhe për prind pra, nëse je prezent, nëse i ka syt hapur, ato duhet me i mbyll, sepse shqisimi i syve e përcjell daljen e shpirtit. Pra shpirti është trup, ama në nuk kem mundësi me pa atë trup, vetëm në a sekond, a milisekond, Allahu alem, në moment e krejt fundit të jetës e shohim edhe përcjellëm me shqicim. Te nën trup është, po nuk e shohim. Allah kështu ka desht. Edhe ju thot, pastaj ju drejtohet. Kur ja ka mbyll syt, o kuptu se ka vdek, kam fillu me vajtu. Mos thot se ai ngarkohet, dënohet për shkak të mëkatit ju. E si ka mundësi një tjetër
Ula teziru waziratun wizra ukhra, ajet disa herë e përmend Allahu. Askush nuk ngarkohet me mëkatin e tjetrit. Këto çka thojnë alimat? Pra, ky ajeti është ajet, hadithi sahih, nuk ka mundësi absolutisht kontradita me pas mes ajeteve, ose mes ajetit edhe hadithit sahih, ose mes dy haditheve sahija. Absolutisht. Vetëm duhet me gjetë mënyrën se si me i bashku këto dyja. Çka thonë alimat? Nëse njeriu e din se bojnë veprat të cilat nuk kanë vend në islam familjarët, atër ky duhet me lënë testament. Unë kur vdes, kështu mos me vepru. Këto mos me bo. Nëse e bojnë, atër është edhe ky mëkatar. Ose ekziston mundësia, nëse kalon testament, unë kur vdes me bo këto, me vluda, khatme, qelime, cilat janë jashta islamit, atër kë ngarkohet me ato mëkate. Pra, këto e ceka, ndoshta pak u zgjerova, derisa me thonë, çka të bën këto, me ato mermere, me ato harxhime, qindra mijë ndos, edhe mija shkojnë euro. Ose kënena çka të bën, ndoni me vlut, ose ndoni qelim, ose çka të koftë, edhe aty harxhon, qindra euro. Çka fiton me këtë gjest, me këtë vepër? Hidhrimin e Allahut. Sepse aty janë ndalume. Muhamedi s.a.s. kur i ka vdek djali Ibrahimi, ka qajt, syt i kanë lotu, lot, po pik loti. Ja atina me bo me vlodja kujna, ja atina me bo khatme ja kujna. Muhamedi s.a.s. Zemra po i kanë. Ju ka dhimbët, po dhimbët ndarja prej Ibrahimit, ka thonë. Pejgamberi s.a.s. E kuraj se ka bo, ose 100 kusur mi sahabe nuk kanë ditë me bo diçka Resulullah a.s. E tash me dalë ma i mequr, pa dyshim se aty është hidhrimi Allahut. Në anën tjetër, 10 euro, 15-20 euro, ja troket derën një fukaras. Ka vdek baba, më ka vdek nana, për shpirt babës, për shpirt nanës, këtë sadaka po të jepi. Ti me atë 20 euro ja freskon sofrën, familje zvarfur, e ajo familje me duat për zemërta, se gëzohën, na pasuroj me një ushqim sofrën, ja freskojnë varin. Me 20 euro që ka arrin, me 100 euro që ka arrin. Pra kjo është ajo mundësia e para, pra që ka thamë dua me bo për prind, cilë kam vdek, e dyta sadaka me dhonë për ta, edhe e treta me i vizitu shokt, gjësit shoqet, në babës ose nanës, me u kujdes për ta. Edhe pas vdekjes tyre.